pak kryetari i partisë Lirisë Ilir Meta, ish presidenti është vënë në prangë, pak pas mesditës së së hënës, teksa po udhëtonte me makinë pranë kthesës së Kamzës. SPAK e akuzon për pastrim parash, korrupsion dhe mos deklarim pasurie. Ndërkohë, SPAK ka kërkuar detyrim paraqitje edhe për ish bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi të dynën hetim pasuror. Ndër të tjera në ditarin e mbrëmjes do të ndiqni. Në mëngjesin e së martës mbahet seanca e vlerësimit të masës për deputetin socialist Jurgis Çurbja. Nga dosja e SPAK mësohet se Çurbja u arrestua pasi dyshohet se bashkëpunonte me Altin Hajrin. Kur ishte në kërkim për rëmbimin e Jan Prengës në këmbim të votave duke i dhënë informacion sekret që të mos arrestohej. Këshilli i ministrave në Itali ka miratuar dekretin e ri ligjor për emigrantët. Dispozita duhet të bëjë përcaktimin e vendeve të sigurta për riadhësim. Lista e vendeve të sigurta që zbatojnë indikacionet e vendimit të fundit të gjykatës së drejtësisë bashkimit evropian është rishikuar dhe do të përditësohet periodikisht, thuhet në projekt ligj. Se erdhët në ditarin e mbrëmjes, do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progne. Arrestohet me urdhër të SPAK, kryetari i partisë Lirisë Ilir Meta. Ish presidenti është vënë në prangë mesditën e së hënës teksa po udhëtonte me makinë pranë kthesës së Kamzës. SPAK e akuzon për pastrim parash, korrupsion dhe mos deklarim pasurie. SPAK ka kërkuar detyrim paraqitje edhe për ish bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi, të dynën hetim pasuror. Janë pamjet arestimit e ish presidentit Ilir Meta. Kryetari i Partisë së Lirisë po kthehej nga Kosova kur makina që udhëtonte është ndaluar në hyrje të Tiranës pak pas mesditës së të hënës. Siç pamjet tregojnë, Meta është shoqëruar me forcë, ndërsa në ekzekutimin e vendimit të SPAK ishin angazhuar efektiv të shumtë. Arestimi gjeti të papërgatitur jo vetëm Ilir Metën, që të hënën kishte njoftuar një konferencë me gazetarët, por edhe bashkëpunëtorët e tij. Avokati Genc Gjokutaj, teksa i cilësoi goditje politike arrestimin e kryetarit të Partisë së Lirisë, sqaroi akuzat që rëndojnë ndaj Metës, ish bashkëshortes së tij Monika Kryemadhit dhe dy bashkëpunëtorëve të tyre. Merret me një çështje penale që zgjidhen e cila është një çështje e gjykuar dhe për të cilën zoti Meta ka dhënë shpjegime të hollësishme në lidhje me të. Pra nuk ka asnjë kusht, asnjë kriter, asnjë provë që ta implikoni zotin Meta me këtë mas sigurimi të cilin këta e kanë ekzekutuar sot. Zona Kryemadhi ka korrupsion pasiv, funksionarët lartë të shtetit, pastrimi produkteve dhe deklarimin e drejtimi pasurisë. Njësoj si zotin Meta, zotin Piero Gjigjo ka korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetërorë se zgjidhurve vendorë dhe Ema Çoku, e cila ka pastrim produktesh të veprës penale e kryer në bashkëpunim. Shoqëruesi i Metës tregoi detaje nga arrestimi. Na rrethuan makinën, tre makina rrjesh dhe dolën ca bandit me maska. Që ishin shumë, nuk kishin asë uniformë policie, kishin vetëm jelek dhe kishin armë dhe ne u terrorizuam. Na hapën dyrën në mënyrë çnjerëzore dhe na bën presion, hajdeni me ne, po kush jeni ju që të vinë me ju? Kush jeni ju? Na jepni një mandat. Nuk kishin asë një vendim, asë një gjë, vetëm fat do të shoqëroni me ne në komisariat. Por për Tedi Blushin, sekretarin e përgjithshëm të Partisë së Lirisë, autoritetet mund të kenë pasur të tjerë skenar dhe çarestimit. Nuk që ditën që mund të ketë patur dhe një përpjekje për eliminim fizik të zotit Meta sot. A i hodhi akuza ndaj kreu të qeverisë dhe drejtuesit të SPAK, për të cilët tha se do të marrin përgjigjen e merituar jo vetëm nga opozita, por edhe qytetarët. Akti i sotëm nuk është gjë tjetër vetë se një shpallje lufte ndaj opozitës. Po kush mendon që opozita do të dekurajohet dhe do që dojë duar kryqë që ka shumë gabim, sepse është Edi Rama dhe Altin Dumani që po i ve flakën Shqipërisë. Ilir Meta ndër vite ka mbajtur detyrat e larta shtetërore. Ai ka qenë president nga viti 2017 deri në vitin 2022, moherët kryetari i kuvendit, ministri i jashtëm dhe kryeministër.
Kreu i partisë Lirisë Ilir Meta ka reaguar pas arrestimit, me anë të një postimi në profilin e tij i shkruan se nga sot nis një faqe e rënë përballje në pikërisht asnjë kompromis me narkoshtetin e instaluar brutalisht. Sa i përket arrestimit, Ilir Meta shprehet se ndihet krenar që është rrëmbyer dhunshëm nga antishqiptarët dhe shqipolësit vetëm për patriotizmin tim dhe mbrojtjen interesave kombëtare. Meta falenderon antarët e Partisë së Lirisë për mbështetjen, ndërsa nga sot sipas tij nis lufta kundër regjimit të Ramës. Ju siguroj, shkruan Ilir Meta, se pas njohjes me vendimin e arrestimit tim, ndihem më i fortë se kur, dhe besoj edhe shumë në pafajsinë time të plotë. Kryeministri Rama zhvilloi një aktivitet në oborrin e Partisë Socialiste titulluar Deputeti që duam vetëm një ditë, pasi me urdhër të SPAK-u arrestua një prej deputetëve të tij, Jurgis Gjurbja, si dhe vetëm pak orë pas prangosjes së rivalit të kaherëshëm Ilir Meta. Rama nuk përmendi asnjërin prej këtyre personazheve, por dha disa mesazhe indirekte për të rinj që duan të futen në parlament. Politika është një rrugë gjarpëruese, tha Rama, teksa foli për duar të pastra e të pista. Ju keni dëgjuar kur thonë janë shumë tre mandate. Pse janë shumë? Dhe këtu nuk kam parasysh personat ose personin tim. Këtu kam parasysh projektin, kam parasysh forcën, kam parasysh edhe përgjegjësinë. Jo në vende diktatoriale, po në vende shumë demokratike të Evropës. Në vende madje me standarde demokratike shumë më të larta sa pjesa më e madhe e vendeve të Evropës. Në veri të Evropës. Ka pasur parti që kanë bërë historinë duke qëndruar 30, 40, 50 vjet në pushtet. Nuk po them që kështu do të ndodhi, por po them që detyra jonë është që Partia Socialiste të qëndrojë në krye detyrës. Dhe kjo nuk është ambicie për pushtet. Kjo është ambicie për Shqipërinë dhe pushteti duhet për këtë ambicie. Të merresh me politikë nuk do të thotë që domosdoshmërisht të merresh me një punë të pistë. Të merresh politik do të thotë merresh me diçka që është shumë fisnike. Dhe si çdo gjë tjetër, varet nga duart. Duart e pastra bën një punë caktuar, duart e pista bën një tjetër. Duart e afta bën një punë caktuar, duart e pafta bën një tjetër. Berisha e quajti arrestimin e Ilir Metës si një akt terrorist të kryer nga narkoregjimi i Ramës. Ai theksoi se Meta u tërhoi zvarr nga bandat me uniformën e Ramës. Gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, Sali Berisha u shpreh se Rama i ka shpallur luftë opozitës dhe reagimi do të jetë i menjëhershëm me çdo çmim. Narkoregjimi i Edi Ramës kreu një akt terrorist të vërtet, rëmbeu në mes të rrugës, tërhoqë zvarr dhe goditi, me urdhër të Edi Ramës, ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, kryetarin e partisë dytë më të madhe opozitare, zotin Ilir Meta, e gjitha kjo si person në hetim. Edi Rama në këtë akt prej burracaku, prej frigacaku, dëshmoj se në shpirt e ti nuk ka asnjë dallim nga jati xhelat që i tmerruar nga vargjet
e Hafsin Els firmoste varjen e tij në litarë si kundërshtar politik. Edi Rama na shpalli luftë, ne i përgjigjemi. Por kjo betejë kërkon vazhdimin intensiv të saj, të gatshëm për çdo çmim. Dhe të japim përgjigjen e merituar këtij regjimi. Me datën 29 udhëheqësit e Partisë Demokratike në qarqe marrin përsipër të organizojnë qytetarët në rrugën e qarkut për paralizën e plotë të këtij regjimi. Ftojmë qytetarët bashkohen me ne. Ajo që ndjen sot, ndoshta më së shumti njerëzit, teksa dëgjonin lajmet nga të katër anët në televizione për arrestimin e Ilir Metës, ishte drejtësia, por jo të gjithë ndjen njësoj këtë aromë, kuptohet. Gjithsesi të gjithë erën dakord se steka ishte ngritur lart, tek personi që përflitej më shumë prej kohësh, që kishte qenë kryeministër që 29 vjeç e që krijoi me ikjen nga Partia Socialiste një parti tjetër, Lëvizjen Socialiste për Integrim. E që u do afrym si Partisë Demokratike, ashtu edhe Partisë Socialiste për dy mandate, personi që kishte qenë kryetar kuvendi dhe president, e që për një politikan nuk mund të kërkoj posa më të larta. Por gjithsesi, edhe është përfolur si njeriu në korrupsion në shumë qarqe, edhe mediat e huaja kur përmendin arrestimin e tij përqendroheshin tek posti i presidentit, pasi për ta nuk ka më lart se ka ish për një qytetar si nga ana politike karrieriste, por në thelb është nderi më i madh që të bën kombi. Tashmë Ilir Meta është në burg dhe ky është fakt, por këtu hapen edhe debatet e pafundme. Çfarë do të thotë arrestimi i tij? Drejtësi, sa thellë do të shkojë? Çfarë do të nxjerrë në fund të fundit dhe ç'është më e rëndësishmja, për çfarë i duhet një kombi arrestimi një ish presidenti, sidomos kur bëhet fjalë për dosje ku në themel janë parat e vjedhura. Pra nëse këto para nuk kthehen, është njësoj si për shembull të dëshirosh një gjyq të egër ndaj diktatorit në fund të jetës së tij, kur ndërkohë ka rënë muri i Berlinit. Por çfarë shërben përveç se për katarsis shpirtëror, kur dëmi tashmë është bërë? Nëse ka kthim të parave, atëherë po. Dhe pikërisht për ngjarjen e sotme, ne do të bisedojmë me pedagogun e shkencave politike Ermal Hasimia për thelbin e arrestimit. Çfarë prodhon ai për kombin përveç lajmeve që po mbajnë në këmbë mediat për ditë me radhë, ndoshta edhe për muaj? Zotja Hasimia, unë ju përshëndes e faleminderit që gjetët kohë në këtë orë të vonë. Mirëmbrëma, Lirita. Fillimisht, për ju çfarë prodhoi sot ky arrestim? A mund ta quajmë vërtet drejtësi? Dersa ka ardhur nga burimet e drejtësisë, po, ka ardhur një vendim gjykate mbas hetimeve, fundit si të shkemi plotësisht të drejtë të mendojmë që gjysia të paktën mund të ketë bërë punën e vet. Ajo që e prishi pak situatën, që e komplikoi situatën në mënyrë besoj të panevojshme, kështu është dukur edhe plot të tjerë, është mënyra e arrestimit. Një mënyrë që ka rënë kontrast me arrestimet e mëparshme dhe me vetë qëndrimet relativisht bashkëpunuese që ka pas zoti Meta deri tani në raport me drejtësinë sa herë është kërkuar që të paraqitet. Dhe praktikisht i ka bërë një lloj nderi zotit Meta, i cili nuk është se është njohur në gjithë këto vite, ose që nuk është se ka atë reputacionin e të qenit ne themi politikani më i ndershëm në Shqipëri, për ta thënë kështu në mënyrë eufemiste. Dhe them se i ka bërë një lloj nderi, sepse praktikisht i ka siguruar një lloj simpatie, një lloj dashamirësie të përzier me pak keqardhje nga ana e opinionit për mënyrën se si u arrestua, kur duke qarta si që mund këtë qenë komplet e panevojshme. Por, se qëfar ndodhë me aspektin e zbatimit të drejtësisë, besoj do të marrin vesh në muajt e arshëm, sepse mendoj që kjo është vetëm fillimi i përplasjes, një përplasje të rëndësishme për politikën shqiptare, vetëm për sistemin e drejtësisë, me që nëse bëhet fjalë për ngjarje të ndodhura në gjatë vite më parë.
Në fakt janë tre akuzat, pastrim parash, korrupsion dhe mos deklarim pasurie. Në thelb janë paratë vjedhura dhe abuzim me postet që kanë mbajtur, jo vetëm zotin Veta, po edhe të tjerët pjesë e dosjes. Si pas jush, a ka gjasa që t'i shkohet deri në fund këti procesi? Këto janë akuza. Dhe akuzat, pra e shkosa gjykimi nuk ka përfunduar, akuzat janë thjesht akuza dhe në fakt merret si emri që janë pafajësia e personit akuzuar. Janë është vendimi që kacit i cili do të përcaktoj pasaj që se këto akuza janë mjaftueshëm besueshme për dhënë një dënim. Ky është elementi parë që ne shohim. Por gjithsesi, besoj që gjatë gjithë kësaj kohe, në qënë se Shqipëria ka një lëj situatë specifike që ka një lëj lidhje shumë të ngusht edhe rjedhjet madhe të informacionit nga sistemi drejtësis të mediat. Besoj që do të kemi rasti që të kuptojmë shumë më tepër për në këtë lëj gjykimi në temi, cilë rrezikon që tjetë goxha publik, përvërsisë dhe në këtë moment dihen thjesht akuzat, por nuk janë parë ende pjesa e provave, gjë që është edhe relativisht e natyrshme, se nuk do paraqiten gjitha tani, por është vetëm fillimi i një procesi dhe besoj që në muajt e ardhshëm do të shikojmë më tepër. Nga ana tjetër është një proces interesant që po ndodh në Shqipëri, një proces që ka ndodhur edhe në vende të tjera, por ndoshta në mënyra të ndryshme se cilin prej vendeve. Është një moment ku drejtësia rigjen pushtetin e vetë, sistemi drejtësisë, në rastin konkret, më tepër kategori pjesa e prokurorisë më saktë, rimerë pushtetin e vetë në dorë, do të shikojmë se çfarë kjo prodhon në Shqipëri, por është e sigurt dhe e qartë që është një situatë e re për shqiptarët, deri para 2-3 vjetësh ishim mësuar me mosdënime, ishim mësuar dhe me parlejmërime të forta për val arrestimesh që nuk ndodhin kur, për akuza publike që nuk merrnin asnjë lloj vijimësie juridike. Jemi në një situatë tani ku po shohim arrestime nga të gjitha anët dhe të paktën minimalisht mendoj që publiku ka të drejtë të shpresojë që ndoshta sistemi i drejtësisë do të funksionojë. Megjithëse siç ndodh në raste të tilla, çdo gjë që nis nga fillimi mund të ketë edhe probleme dhe vështirësitë veta, aq më tepër që edhe sistemi i drejtësisë në Shqipëri nuk është 100% i vaksinuar nga ndërhyrjet politike. Qartë. Në fakt, unë duat të ndalem pak edhe me një krahasim që është bërë në rrjetet sociale, ju e prekët pak më herët me arrestimet më parshme, qoftë edhe me atë që është quajtur më herët edhe Escobari Ballkanit, Balili, që ka qenë një rast që është përmendur gjërësisht sot në rrjetet sociale, dhe ju keni qenë një prej atyre që e ka përmendur një rast të tillë. A është arrestimi në këtë formë i ish presidentit të Republikës së Shqipërisë Ilir Meta një formë friksimi ndaj politikanëve, pra mund ta shohim edhe në këtë formë? Mund të ketë qenë edhe kjo, mund të ketë qenë edhe thjesht një mungesë përgjegjshmërie nga ana e policisë, meqense arrestimi është mohuar të bërë nga SPAK-u. Kështu që do pjesa operacionale kanë fjalën, ha? Por mund të jetë kjo, mund të jetë papërgjegjshmëri, mund të jetë mungesë ndjeshmërie në aspekte nga më të ndryshme të përfshit ato të marrëdhënieve publike, mund të jetë se jo ndoshta ndërhyrje, pra e shkohë sa bëhet fjalë për policinë e shtetit dhe është e qartë që policia e shtetit kontrollohet drejt për drejt nga qeveria, mund të jetë një dëshirë për të nxjerrë dufin ndoshta. Nuk ka hipoteza nga më të ndryshmet. Ajo që është për të ardhur keq është që në qoftë se arrestime të tilla do duhet kishin vlerën e vetë në dhënien e shpresës për vendosjen e drejtësisë në Shqipëri. Në fakt, në rastin konkret, e shikoni që sot edhe në për studio televizive, për fshirë të po flasim praktikisht, si të është vëmendje më të madhe, e ka marrë mënyra se si u bë arrestimi dhe jo pjesa tjetër e procesit, pastaj që do të ishte vërtet ajo që është më e rëndësishmja. Domethënia e kësaj gjëje që po ndodh, edhe risia e kësaj gjëje që po ndodh, nuk ka ndodhur më herët që të jetë
arrestuar një ish presidenti Republikës, ish kryeministër, ish kryetar parlamenti, etj. Etj. Kështu që mund të ketë arsye të ndryshme pse kjo gjë shkoi kështu si shkoi. Gjithsesi kam përshtypje që duket qartë se nuk ka shkuar në mënyrën më të përshtatshme të mundshme. Në qartë. Drejtësia po punon kështu e pavarur dhe e patrëmbur, a mund ta themi një gjë të tillë duke parë edhe këto arrestime të ditëve të fundit, nuk po them vetëm ditëve të fundit, por janë shumë konkrete. Zoti Meta sot gjatë ditës së djeshme dhe një ish deputet i Partisë Socialiste. A i shohim këto raste konkrete si një provë? U mendoj që situata është shumë e komplikuar sesa paraqitet nga aktorët e përfshirë, sidomos ata aktorë që janë të prekur. Ne kemi parë sulme mbi drejtësinë nga qeveria, përfshirë dhe zotin Rama përpara disa vitesh, pastaj kemi një tërheqje nga ana e tij. Duke parë që në fund-fundit dhe arrestimet nuk është se prodhonin dhe një lloj deficiti votash. Kështu që sulmet aktualisht i bën opozita më tepër. Sulmet, e kam fjalën sulmet publike, sulmet që kanë të bëjnë me aspektet e tërheqjes së mendit të opinionit publik, ndërkohë që nga ana e shumicës ajo gjë që shohim është një lloj vullneti, për shkak të përfshirjes atë komisionin e famshëm, një lloj vullneti ndoshta për gjetjen e kompromisit me opozitën dhe për të reduktuar, zvogëluar ose pa aftësuar rolin e prokurorisë dhe sistemit drejtësisë në ndëshkimin e politikanëve. Kjo është ajo çfarë ne po shohim në moment. E kemi gjetur një lloj shenje të tillë edhe në rastin e kompromisit të marrëveshjes së turpshme, mund të themi, me një gjykim politik të dyja palëve, pra edhe të opozitës dhe të shumicës, për amnistimin e shumë të kapurve nga drejtësia, për pjesën e madhe e tyre nga SPAK-u, dhe është e kuptueshme që ndoshta ngjarjet e tilla ose përpjekjet e tilla mund të ndodhin edhe më tepër. A jemi duke patur drejtësi ose pa apo ecën drejtësia në drejtimin e durë në Shqipëri? Ndoshta po, ndoshta jo, nuk e dim. Siç e thatë edhe ju, nuk është e përjashtuar që edhe politika të ketë ndikimet e veta, ashtu siç nuk është e përjashtuar gjithashtu që të ndodhi edhe një proces tjetër që ka ndodhur në fakt në vende të tjera, që kontekstet të caktuara kanë prodhuar një lloj pavarësimi de facto të sistemit të drejtësisë, i cili pastaj është fuqizuar vetë, i ka marrë gjërat në dorë dhe është bërë i rrezikshëm për politikën. Sepse kemi parë edhe në vendet e tjera, zakonisht më tepër në vendet të postkomuniste, në Europën qendrore dhe lindore, përfshirë në rastin e famshëm të Kroacisë, për shembull, kur u arrestua ish kryeministri kroat Ivo Sanader. Por edhe në rastin e Europës Perëndimore, në rastin e Tangentopolit për shembull në Itali, ku disa prokurorë praktikisht morën aq shumë pushtet sa e tronditën dhe kthyen përmbys të gjithë skenën politike në Itali. Me siguri shqiptarët ndoshta e kanë të nevojshme një tronditje, qoftë edhe për të parë se si mund të funksionojë ajo, por duhet ndalen pak tek ndikimi që do të ketë opozita. Liderin kryesor, po themi, e kanë tashmë në arrest, edhe numri 2 i opozitës shkon pas hekurave në ditën e sotme. Demokratët nuk është se kanë pasur në një dashuri shumë të madhe për Ilir Metën si figurë, si imazh, po ka qenë një mbështetje në momente që ju ka ardhur në ndim, në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër të paktën sa i takon edhe rritjes fuqisë apo të pushtetit. Si ndikon arrestimi i Ilir Metës tek opozita, duke pasur parasysh faktin që po i afrohemi 2025-s? Ndikon në farë mënyrë patjetër, sepse ul kapacitetin goditës dhe mobilizues të opozitës. Megjithatë, unë mendoj që në thelb nuk do të ndryshojë dhe aq shumë tek opozita, jo tek opozita, por tek situata më saktë, po ta shohësh nga pikpamja të situata problematike në cilën është opozita. Problemi kryesor që ka opozita sot nuk është fakti që Berisha është në balkon edhe Meta është në qelik. Problemi madhor që opozita sot nuk po arrin do të gjeneroj besueshmëri
tek opinioni publik, tek elektorati, dhe sidomos ai elektorati që ndryshon eventualisht votën e tij. Dy pjesë të tjera të elektoratit pastaj kanë caktuar votën, nuk kanë nevojë për për të ndikuar sepse janë të relativisht ngurtë në zgjedhjet elektorale. Kështu që duke qenë se ky problem kryesor është në nivelin e besueshmërisë, nuk do të ndryshojë në një gjë e madhe se ku është Meta dhe ku është Berisha, aq më tepër që ditët sot me gjendet mënyra për të komunikuar. Dhe kësaj pjese të elektoratit që eventualisht mund të vendosë për fatin e zgjedhjeve, duke anuar, duke vendosur pjesërisht më tepër në një anë ose në një tjetrën, nuk i intereson shumë. Madje mund të ndodhë edhe shumë mirë që në fakt pikërisht ky lloj procesi i eklipsimit ose uljes së pushtetit të aktiv të Metës brenda Partisë Lirisë mund të ndryshojë gjërat ndoshta edhe për mirë. Ka pasur raste që paradoksalisht partia ka, domosdoshmë ka raste të tilla kur partitë kur kalojnë nëpër situata të tilla kur dënohet dikush i rëndësishëm, partia spastrohet dhe përfiton nga ky lloj spastrimi, jo thjesht humb pikë në sytë e opinionit publik. Zoti Meta nuk ka patur ndonjë reputacion të mirë në politikën shqiptare. Edhe brenda PD-s, po aq shumë sa që ka sjell mbështetje përmes votave që ka sjell, vota në shumicën e tyre e klientelistës, sepse është një parti që është ushqyer me gjetjen e vendeve të punës. Po aq edhe ka prishur punë, sepse ka dhe plot të tjerë, jo ata që janë militantë ndoshta të Partisë Demokratike, po njerëz që janë simpatizantë të Partisë Demokratike, që këtë bashkëpunimin me Partinë e Lirisë, me ish LSI-n, e kanë konsideruar gjithmonë si shumë problematik për arsye morale, për arsye të 100 akuzave dhe të profilit dhe të imazhit që ka, imazhit dhe reputacionit që ka pas krijuar LSI-a më përpara në atë kohë. Kështu që në një farë mënyrë patjetër e dobson, por nuk është kjo goditja kryesore, sepse goditjen kryesore opozita e merr në një drejtim tjetër, e merr në paaftësinë e vet relative për të bindur opinionin që është zgjedhja e duhur për qeverisjen e Shqipërisë. Ky është problemi madhor që ka opozita dhe jo vendodhja gjeografike ose fizike e Berishës dhe Ilir Metës. Në fakt, duhet ndalem një pikë të rëndësishme. Personin në hetim, MK, që i drejtohet Monika Kryemandit, ka marrë përsipër edhe ndryshimin e një ligji në kuvendin e Shqipërisë, thuhet. Ligji i cili u ndryshua sipas kërkesës së një biznesmeni, thuhet në një nga pikat e objektit të hetimit të SPAK-ut. Kjo është edhe më e rëndë, pasi e thon me fjalë të tjera është ajo që e quajmë oligarki kur politika është e kapur në varësi të interesave të pasurve. Por sa e rrezikshme është kjo? Si fenomen është shumë i rrezikshëm, pa tjetër, problemi kryesor që ekziston zakonisht në vendet të tillet me përvojat në gjashme si Shqipëria, është pikërisht lidhjet ose përpjekjet e sektorit privat, e biznesit, oligarkëve, po të doni, për të orientuar aktivitetin e shtetit, për të krijuar lehtësira, ose përfshirë dhe aktivitetin legislativ. Por, duhet kemi parasysh që në rastin konkret të bëhet fjalë vetëm për akuza, asgjë nuk është e vërtetuar, kështu që nuk është e vërtetuar as për Ilir Metën edhe jo pastaj për të tjerë të lidhur. Kështu që në këtë moment ka dyshime, pra aq kohë sa nuk kemi një vendim gjykate, është dhe problematike në aspektin e zhvillimit veprimtarisë ekonomike në Shqipëri që ti vesh dikujt në një lloj vule që pastaj mund të rezultojë e padrejtë. Sepse ndryshe nga politikanët të cilët në një farë mënyrë i kanë hyrë kësaj pune dhe goditen ditë për ditë, tek pjesa e biznesit është tjetër gjë pastaj. Sepse bizneset funksionojnë me pjesën e reputacionit dhe nuk kanë atë lloj përgjegjësie që kanë vendosur që të ketë politikanët. Pra, si fenomen natyrisht që është jashtëzakonisht problematik, në ekstremet e veta mund të shikoni në rastin e Rusisë, dhe pa fund raste të tjera kudo në përbot, por duhet të presim të shikojmë se çfar do të rezultoj nga ky proces. Megjithatë, në thel, sa herë që ekzistojnë probleme të marrëdhënieve, ose marrëdhënie problematike, të politikanëve me pushtet, me biznese, me palë të treta, le të themi,
përgjegjësia kryesore gjithmonë është tek politikani. Në thelbi, bizneset në natyrën e vetë kanë interesin që të kryojnë vetës një klimë sa më të përshtatshme, dhe këtë e bëjnë në 100 mënyra të ndryshme, disa mund të bëjnë ndoshta me korrupsion, disa e bëjnë përmes lobimit, disa e bëjnë përmes protestës, të organizuara kolektive e tjerë, por se çfarë kërkon biznesi është një gjë, dhe çfarë bën politika është tjetër gjë, sepse ne nuk votojmë biznesmenët, dhe nuk janë biznesmenët që marrin përgjegjësinë për atë çfarë ndodh, për vendimet që merr shteti, ne votojmë politikanët, dhe politikanët janë ata që kanë detyrën ta mbrojnë qytetarin nga çfarëdo lloj abuzimi, nga çfarëdo lloj diskriminimi, nga çfarëdo lloj favorizimi që mund të bëhet një palë të tretë. Në qartëson, për ta mbyllur, tani dua vetëm t'ju pyes shkurtimisht, a është edhe kjo një ndër ato çudit që zgjat 3 ditë pavarësisht se arrestimi i Çurbes nuk ia la atë 3 ditën e vet ta merrte i qetë. Skandalet në politikën shqiptare janë bërë shpesht, ashtu siç e thoni dhe ju, është bërë vështirë të presësh 3 ditë sepse ndodh që mbi vendosen me njëri tjetrin dhe s'na del kohat për të tretur një skandal ose një problem në një situatë dhe sepse ka ardhur edhe tjetra. Besoj që do të zgjasim më tepër se sa 3 ditë, sepse jemi vetëm në fazën e parë. Zoti Meta për shkak ka treguar që ka goxha patos agresiv dhe mendoj që do ta tregoj talentin e tij për të sulmuar sistemin edhe aty ku është, dhe mendoj që gjithsesi në ditë të ardhme reagimi që do të vijë nga opozita në forma të ndryshme, besoj më shkuptohet në mënyrë të qartë shumë më tepër nga Partia e Lirisë, do të jetë një lloj mënyre ose arsye për ta zgjatur debatin për Metën edhe në ditët edhe në ndoshta në javët në vijim, derisa të ndodhi një skandal tjetër pasaj i cili do tërheqë vëmendjen për atë 3 ditën e radhës. Do të jasim jashtë, faleminderit për kohën edhe për përgjigjet tuaja. Faleminderit juve. Do të vijojmë më tej, prokuroria e posaçme ka dhënë detaje të hollësishme mbi akuzat që rëndojnë ndaj ish-deputetit të Partisë Socialiste Jurgis Çurbia. Sipas PAK, në këmbim të votave në zonë, Çurbia i siguronte Altin Hajrit, person i shpallur në kërkim informacione për çmangur kapjen e tij. SPAK tha se hetimet janë realizuar në bashkëpunim të ngushtë me autoritetet europiane të drejtësisë dhe Biron Kombëtare të Hetimit. Nga analiza e akteve të administruara deri në këto momente, ekzistojnë dyshime të arsyeshme të bazuara në prova se funksionar publik të paidentifikuar deri në këtë fazë të hetimit në 7 raste kanë zbuluar akte të cilat ligji i përcakton si sekret shtetror, pasi me përmbajtjen e tyre rezulton se është vënë në djeni Çurbia duke konsumuar elementet e veprës penale, zbulimi i akteve ose të dhënave sekrete. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se aktet sekrete me anë të cilave është vënë në djeni, ishtë deputeti konfirmonin faktin se bashkëbiseduesit e aplikacionit të enkriptuar SKICC ishin personat të shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe kjo informacion në rreth përmbajtjes së dokumenteve dhe akteve që sipas ligjit përbëjnë sekret shtetror i transmetuar pikërisht personave të shpallur në kërkim. Dhe shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, kthehemi vetëm pas pak.
Jemi kthyer sërish në ditarin e mbrëmjes në ADCN-n. Qeveria italiane Giorgia Meloni, ashtu siç u paralajmërua, miratoi një dekret ligjor si kundër përgjigje për gjykatën e Romës që vendosi të anulojë dërgimin e refugjatëve ilegal nga lindja e mesme në kampin e Gjadrit. Dekreti sipas medieve italiane i hap rrugën riadësimit të emigrantëve edhe kur ata mbërrin nga ato vende që cilësohen si vende të sigurta. Autoritetet thanë se lista është updateuar, përditësuar pra në bazë të gjykatës të drejtave të njeriut. Dispozita duhet të bëjë përcaktimin e vendeve të sigurta për riadësim. Lista e re tani përfshin në këtë dispozitë me fuqin dhe vlerën e ligjit, shpjegohet nga qeveria Meloni. Dispozita lind nga një vendim shumë kompleks dhe i detajuar i gjykatës europiane të drejtësisë dhe i shkruar ndoshta gjithashtu edhe në frëngjisht, ndoshta nuk u kuptua mirë ose nuk u lexua mirë nga gjyqtarët. Kështu sqarohet më tej duke i referuar vendimit të një ditë më parë të gjykatës së Romës, referuar vendimin të Melonit për të sjellë emigrantët në Shqipëri. Në Shqipëri është vënë re një shtim i rasteve me zgjedh. Mjekja dermatologe Violeta Dajçi sqaron se kjo sëmundje ka pësuar mutacion dhe më së shumti prek personat e pastër, si dhe për zgjedhin llojin e lëkurës. Situata e përhapjes së zgjebes në vendin tonë. Ka raste të shtuara, këto neve vëmë re në përmjet vizitave, nuk ka ditë që dermatologët mos hasen me pacientë të cilët janë të infektuar me nga këlloj paraziti, nga skabja ose zgjebja në gjuhën tonë në Shqipe. Është një parazit që përhapet me shpejtësi, por vetëm në përmjet kontaktit. Pra, nëse bie në kontakt me një person që është shumë e kollajshme, duke i dhëndorën, duke u përqafuar, duke ullur në vëndin ku ka qenë një person që e mbartë këtë parazit. Përhapet shumë letë, kalohet shumë letë? Përhapet shumë letë, ndaj edhe përhapja ndoshta për arsye se është me kontakt, mund të ndodhë që të përhapet dhe pastaj të krijoj një rreth vicioz, pra mjekohet tek njëra familje, kalon te familja e vllajt ose e motrës, e tezës etj etj dhe bën një xhiro e kthehet për së dyti duke krijuar një rezistencë të jashtëzakonshme ndaj terapisë. Hapet në çdo person që bie në kontakt me këtë lloj paraziti, nuk ka moshë ose seks të përzgjedhur. Madje aq shumë ka bërë mutacion ose ka ndryshuar ky lloj paraziti, saqë tani nuk është më te njerëzit e papastër, përhapet në të gjithë edhe në njerëzit madje i zgjedh ata që kanë higjienë më të shtuar, përhapet dhe nuk mjekohet si shmjekoj për para që ti e mjekoje në familjar dhe ajo bënte një pauzë ose largohej, ndërsa tani ndodhë që në të njëjtën familje nuk e kanë të gjithë personat, pra ky lloj parazitit, ky lloj mutacioni ose varianti i ri le të themi, që ka hyrë në Shqipëri, nuk është si më parë. Ai mund të zgjedhë persona ose tipin e lëkurës aty ku i pëlqen të banoj dhe nuk është në familjarët e tjerë. Hidratimi i lëkurës duhet të vazhdoj edhe në ditët kur nuk e kemi këtë mjekimin me antiparazitarin, që mund tjetë për shumë lësh shumë i mirë squfuri 33% shpërtëritur, po madrat me squfur përgatitën nga mjekët tanë të vjetër farmacist, madi ata shpesher neve si dermatolog në rekomandojnë që të përdorim këtë loj përgatitjet të tyre, sepse vepron shumë mirë se sa disa sa përgatesa që vinë në tubet dhe që në fakt me të vërtet nuk rezultojnë shumë efektive. Ndoshta, si pas një mjeku të vjetër farmacist që më ka thënë, ajo nuk është për zgjebën tonë, zgjebja shqiptare do një mjekim të veçanë. Mjek bulgar së bashku me një autoambulancë u kanë ardhur në ndihmë banorëve të pushtetit me vizita kardiologjike për sëmundje të brendshme, okulistike, oreloje të tjerë. Në këtë bashki, prej kohësh ka mungesë të mjekëve specialist, duke detyruar banorët, shumica e të cilëve të moshuar, të udhtojnë drejt Korçës. Bashkia e pushtetit bashkë me nëntë fshatrat e saj vuan prej kohësh mungesën e mjekëve specialist. Banorët e kësaj bashkie në të shumtën e rasteve mund të marrin vetëm dimën e parë në qendrat shëndetësore, ndërsa për vizita më të specializuara janë të detyruar të udhtojnë drejt Korçës. Duke qenë se shumica e banorëve që kërkojnë ndihmë mjekësore janë të moshuar,
Ustimi drejt Korçës, përveç si lodhshëm, është edhe i kushtueshëm për ta. Marë rekomandim nga doktori, edhe vetën e specialisti. Edhe ti edhe aji është plak un plak, s'ka asë të Korçë doktora dhe që janë të rada. Po pati gjepi, mirë po s'pati. Marim rekomandim nga doktori i familjes tua dhe vem në Korçë. Rrugë gjatë tani. E gjatë është, detyruajmë t'i lutemi të tjerëve të pastaj. Nuk u ka specialist për asë një dekë, do më thënë, jo otorino, jo stomatolog, jo gjatë, do shkosh në Korçë, ose ne që jemi shkojmë edhe në Resnjë. Duke qenë një bashki minoritare, përbëra e së të cilës është sa maqedonase, aq edhe bulgare. Disa mjek nga Bulgaria së bashku me një autoambulancë kanë kryer vizita për banorët e pustecit me mjek specialist në kardiologji, sëmundje të brendshme, okulistik dhe ORL. Për mjekun bulgar, kjo që bëjnë në pustec nuk ka të bëjë me politikën, por është një ndihmë e pakushtëzuar për këta banor. Duhet të kuptojmë që ardhe mjekve këtu është filantropi, është ndihmë, është durate pa kushtëzuar dhe nuk ka të bëjë me situatën politike. Mjekët janë më të mirët në Bullgari dhe ambulanca lëvizëse ka ardhur edhe më parë në pustec. Sigurisht që do të vijojmë të vim edhe herë të tjera në ndihmë të këtij komuniteti. Grupi mjekëve bullgar për 2 ditë kanë kryer vizita të shumta në qendrat shëndetësore të kësaj bashkie. Ka ndruar jetë në moshën 83 vjeçari vajli dhe kundërshtari kryesor i liderit turk Recep Tayyip Erdogan, Fethullah Gülen. Prej kohë është i emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gülen akuzohet për tentativën në dështuar të grushtit të shtetit në Turqi në vitin 2016. Aleatët e Gülenit theksojnë se lideri i lëvizjes Feto humbi jetën të dielën në spital. Pra dikujës i musliman turk, Fethullah Gülen, i cili shpesh herë është akuzuar nga Ankaraja se qëndronte pas grushit të dështuar të shtetit të vitit 2016, ka vdekur në Shtetet e Bashkuara, aty ku edhe ai jetonte. Gülen ishte 83 vjeç. Gülen ndërton një lëvizje të fuqishme islamike në Turqi dhe më gjerë, por ai ka lëvitet e tij të mëvonshëm i akuzuar për orkestrimin e një tentative grushti shtetit kundër liderit turk, Recep Tayyip Erdogan, akuza të cilat ai mohoi. Disa portale turke të cilat publikojnë predikimet e Gülenit theksojnë X se Gülen kishte vdekur të dielën në mbrëmje në spital ku edhe po trajtohej. Gülen ishte dikur aleat i Erdogan, por ata u bën rival kryesor politik. Erdogan e konsideroi atë përgjegjës për tentativën për grup shteti, me të cilën ushtar turk rrëmbyen avionë luftarak, tanke dhe helikopter. Rreth 250 njerëz u vranë në përpjekje për të marrë pushtetin. I lindur në vitin 1941, Gülen ishte një imam i thjeshtë për gjysmën e parë të jetës së tij. Në një biografi të publikuar nga Lëvizja Gülen, thuhet se pasi u tërhoq nga predikimi në vitin 1981, fokusi i tij u zhvendos nga aktivitetet fetare në ato shoqërore, shumë prej të cilave përfshinin nisjen e spërmarrjeve të reja, veçanërisht spërmarrje mediatike dhe projekte arsimore. Ndikimi i Gülenit në shoqërinë civile u rrit në mënyrë të qëndrueshme gjatë viteve 80 dhe 90, si dhe ndjekësit e tij. Shumë prej atyre që Gülen i promovoi në organizatat e tij ose arsimimin e cilëve ai financoi me shkollat e tij, thuhet se kanë edhe një borxh personal ndaj tij. Gülen jetonte në Mërgim në Shtetet e Bashkuara që nga viti 1999. Lëvizja i u bë më sherrri edhe në Shqipëri, deri dhe tek përurimi i xhamisë së madhe të namazjas disa ditë më parë, ku ndeshim ceremoninë të mos merrte pjesë kreu i komitetit musliman Bujar Spahiu, pasi cilësohet si pjesë e lëvizjes gülenise dhe do të zëvendësohej nga Miftiu i Tiranës. Ishte gjithçka përgatitur për këtë hapësirë informative. Ju për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni gjithmonë në CNN.com dhe në rrjetet sociale. Nga unë Doneta Prokni, natën e mirë.